Në javën e 8 të protestave kundër shembjes së teatrit kombëtar, vetëm një numër I vogël aktorësh dhe qytetarësh vijuan thirrjet për mbrojtjen e tij. Mungesën e aktorëve artisti popullit Robert Ndrenika e argumentoi me frikën që ata kanë për vendin e punës. Kjo tokë është e shenjtë, edhe unë atë mendim kam. Ky është Jeruzalemi I jonë I aktorëve. Prandaj duhet ta mbrojmë. Ka qenë një në Shkodër Lec Bushati aktor. Edhe thoshe ç'a të bëj buka e gojës. Thoshe lejbin. Kështu që për aktorët, edhe unë më merr nga ndonjëherë frika se mos më presin dhe pensionin, e kupton? Përfaqësues të shoqërisë civile, qytetarë dhe studentë Universitetit të Arteve apeluan për rikonstruksionin e godinës aktuale të Teatrit Kombëtar dhe u shprehën kundër ndërtimit të një teatri të ri. Nuk mundet askush që të shëmb këtë kështjell të art që kanë nxjerrë Cimbra figura të artit. Duhet jetë dhe duhet rivitalizuar, duhet rinovuar. Unë jam shumë I trembur që ai do ta shembi, ashtu do ta shembi mes natës. Tu flasim për të ndryshe hierarkish, këtu vdes kultura, këtu vdes profesioni e aktorit. Gjë është më si serioze, nuk fitë thjesht dëshëmbës si dëshëmbë dhe cilë është godina. Këtu unë nuk jam thjesht për godinën, për një godina këtu është nështë nga me historike, ku me ndonë se që ka ndurë këtu, U më do nëzit të mërë që të ka ndërë për bri, dhe më s'kishë në cifë një të këptohë që këtu ka lindë varjetëja, këtu ka lindë, këtu shë bërë gjyë parë popullor, dhe do dëshë të mërë që me gjinonë që zhduke gjithë kjo. Mbrëmjen e së hënës, artistët të nisën mbledhjen e firmave kundër shembjes së teatrit, ndërsa në një letër adresuar Ministres Mirela Kumbaro, ata propozojnë shpallin monument kulture të kategorisë numër 2 të kompleksit që përfshin teatrin kombëtar dhe atë eksperimental.